Kristina e Pranverës dhe rikthimi ditëve me diell kanë vënë në lëvizje operatorët turistik në plazhin e Durrësit, të cilët kanë nisur përgatitjet për sezonin e ri veror. Por duket se konflikti i ndezur Ukrainë-Rusi do të ndikojë në mbarvajtjen e tij. Blerim Norja, administratori një prej strukturave hoteliere përgjatë vijës bregdetare, shprehet se rreth 25% e turistëve i përkasin Ukrainës, ndërsa numri i pushuesve nga Rusia është relativisht i ulët. Kjo do ndikoj, sepse 4-5 vitet e fundit klientët Ukrainës zënë një vend rëndësishëm, po themi, në ardhjet e turistëve tuaj në Shqipëri. Po themi, po ta marrim me përqindjen diku te 20-25% të turistëve tuaj që vinë në Shqipëri janë prej Ukrainës. Biles ata kanë pas shumë preferenca për pjesën e plazhit shqiptar, sa fillun të vinin dhe individualisht pa agjencitë, përveç se grupeve të organizuara që vinin nëpërmjet agjencive dhe charter, po edhe në mënyrë individuale. Kështu që besoj do ketë një ndikim të ndjeshëm, por që besoj që kjo të stabilizohet edhe si për ne që edhe për, po themi, operatorët turistik që do ndikoj, por edhe për vetë Ukrainën. Turistë rusë, jo, shumë pak, kanë qenë në mënyrë individuale, po jo të organizuar, po shumë pak. Nuk është se kemi për momentin Shqipëria nuk frekuentohet shumë nga turistë. Administratori Norja risjell në vëmendje qendrimin e turistëve ukrainas në vitet paraardhëse, duke shpresuar që lufta do të shkojë drejt përfundimit. Çuditërisht me klientët ukrainas kemi pas eksperjenca shumë të mira, biles rastet që kanë ndodhur me klientët ukrainas nuk kanë ndodhur me asnjë klient tjerë, sepse çfarë ndodhin? Ato për shkak brenda sezonit vinin, bonin pushimet, ikën në Ukrainë dhe mas 2-3 javësh vishin përsëri. Për shkak një klient që ka qenë, po themi, ka 3 herë brenda sezonit. Kurse rastet tjera të ngjashme ka ndodhur shpesh herë që vinin 2 herë brenda sezonit ose që thinin familjarët e vet. Dikush për shembull vinin prindit dhe pastaj prenotonin, thonin do vinë fëmijët e mi, mbroni këtë dhomë sepse e du për fëmijët e mi, ose për shembull vinin fëmijët dhe runin rezervonin një dhomë për prindërit. Kështu që kemi pas një, po themi, raport shumë të mirë me klientët ukrainas. Edhe të them drejtën do na mungojnë shumë këtë vit, se nuk besoj që këtë vit do kenë mundësi të vinë, por që shpresojmë që stabilizohet për vitet e ardhshme. Mungesa e turistëve ukrainas gjatë këtij sezoni veror duket se do të dëmtojë operatorët në plazhin e Durrësit, të cilët gjatë viteve të fundit janë përballur me sfida të njëpasnjëshme. Patjetër, do ketë një ndikim sado minimal nivel, por do ketë një ndikim goxha ndjeshëm për të.